Esselamu aleykum. Ne sot da më sëmë shkrynën lam dhe mimin. Shkrynën lam është kjo. Lami në fillim është në këtë form, lami në mes është në këtë form, lami në fund është në këtë form. Lami ku vjen në feta bëhet le. Lami ku vjen me kesra bëhet li. Lami ku vjen me damen bëhet lu. Dhe ta se ta lexojmë ushtrimin. Le luli li le lu luli le hu i li ka ke lubi le i u le i shkronja mim ku është vetme është në këtë formë shkronja mim në fillim është në këtë formë shkronja mim në mes është në këtë formë shkronja mim në fund është në këtë formë Shkronja mim, ku vjen me feta, lexohet me shkronja mim, ku vjen me kesra, lexohet mi. Shkronja mim, ku vjen me dame, lexohet mu. Tashi do ta lexojm ushtrimin. Me mu mi, mi mu me, mu me mi, ke mu le, tu mi se, mu mi ra me liku. Esselamu aleikum, shifëm i nesër.